Një panoramë e tillë vështirë se gjendet diku tjetër. Ndotja është e një niveli alarmues. Në dy anët e kanalit të kthyer në Moçal, banojnë mbi 15.000 jetë njerëzish. Pavarësisht shpërndimeve të shumta nga institucionet vendore e qendrore, kanali i yrave të larta që lidh Porto Romanon me zonën e spitalës si dhe pjesën tjetër të qytetit të Durrësit ende nuk është shpastruar. Ndërhyrjet e deri tanishme duken të pamjaftueshme. Shumë bankina janë bllokuar nga ndërtimet. Gjithë kjo aroma është që në Porto Romane edhe gjithë këtë aromën e marim. Edhe plerat këtu, edhe plerat atje. Jemi shumë të fortë, si s'kemi marrë në ismunje dhe etashe. Në kushtet të tila, 6 km kanal nuk e kryejnë funksionin. Banorët e spitalës mbeten të rezikuar, në dimër nga përmbytjet, kurse në verë nga epidemit. Që të flasim në shkretit, pa gjithote, që të flasim në skemi, që të evi. Këte ka pune, ka qeveria, dore, burë. Vini të lodhëm nga kjo gjëndje? Që gjëndje, së që do të jetë kështu, por do të jetë ndryshe. Kanalet e ujrave të larta konsiderohen objekte të rëndësisë veçantë, por kjo gjendje tregon se është larg këtij statusi, dhe përsa ko institucionet mjaftohen vetëm me shkëmbime shkresash, zgjidhja do të vënojë.